Nëse keni vendosur të kaloni pa kohë në break të detit, ne ju ofrojmë një mundësi në Sarandë tek Hotel Pascal. Me çmime me okazion që variojnë nga 2500 deri në 3000 lekë, ju mund të kaloni pushimet tuaja më të bukura. Hotel Pascal në Sarandë, vetëm 10 metra nga bregu I detit, mirëpret gjithë gjirokastritët. Bëni dhe ju rezervimin për pushimet apo fundjavën tuaj në numrin e kontaktit 069 24 30 827.